Stina e vjeshtës ka rikthyer edhe virozat kryesisht për fëmijët. Mjekët thonë se infekcionet virale janë më të zakonshme tek të miturit, veçanërisht gjatë kësaj periudhe. Më tepër kemi pasur gastroenteritet. Fëmijët janë paraqitur me bark, me të biella, dhimbje barku, ndonjëherë edhe me temperaturë. Disa herë kanë të gjitha këto shenja, disa herë shfaqen vetëm me disa nga simptomat. I këshillojmë në drejtim të ushqimit, i këshillojmë në drejtim të rehidrusve oral që të marrin nëpër farmaci. Dhe kur del situata jashtë kontrole që nuk stabilizohet si situata, atëherë paraqiten tek mjeku për të marrë mjekime edhe më të përshtatshme, por edhe për rehidrim, për të marrë mjekim me rehidrusët intravenoz. Përveç gastroenteriteve kanë ardhur probleme të fytit, janë tonsilitet ato që shfaqen sidomos në mosha më të rritura, problemet e fytit me temperaturë të lartë disa ditore. Mjekja pediatre Anila Sevdari apelon prindërit që të kenë kujdes në përdorimin e antibiotikëve dhe të mos i përdorin pa konsultën e mjekëve. Vetëm nëse kemi dyshime që ai infeksion nuk ngelet në kuadrin e infeksionit viral, por është një infeksion bakterial, si e diferencojmë, si e ekzaminojmë këto nga shenjat klinike, nga ekzaminimet laboratorike, nga analizat e gjakut. Dhe nëse ky infeksion del me natyrë bakteriale, patjetër që do marrin antibiotik, por këtë gjë e vendos mjeku dhe e shikon në vazhdimsi dhe bën një monitorim ditë pas dite të fëmijës. Këtë ditë, në qendrën shëndetësore numër 9 ka pasur një numër të lartë vizitash, ku paraditja ka fluksin më të shumtë, por mjekët i kanë përballuar duke vizituar çdo fëmijë.